Vision Plus, mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites. Do të jemi që në pjesën e parë me një temë e cila në fakt gjithmonë ka ngjallur debate të shumta. Flasim për inteligjencën artificiale. Debatet lindin sepse shpesh herë ajo keq përdoret. Duket se ka një përdorim për të zgjidhur probleme, për të krijuar art, madje duke fituar edhe çmime. Ne sot do të flasim për inteligjencën artificiale me një panel të ftuarish, por patjetër edhe për të kuptuar si ndikon kjo në ditët e sot. Me sa kaq në pjesën tjetër të emisionit do të kemi një tur 360 grad në Melia Hotel në Durrës. Ne kemi qenë aty, kemi prekur të gjitha ambientet, të cilat do t'i ndajmë sot me ju në pjesën e fundit në një material të zgjeruar. Duaj që me njëherë të ndjekim një material po ashtu për inteligjencën artificiale për të kuptuar se çfarë po ndodh në botë me përdorimin e saj. Inteligjenca artificiale po përdoret në shumë aspekte të ndryshme të botës sot. Çdo kush po shfrytëzon fuqinë artificiale për të zgjidhur problemet apo për të krijuar e bërë art duke shkuar deri aty, sa për çdo fush inteligjenca artificiale ka një përgjigje. Shumë persona po futen në botën e artit me përdorimin e inteligjencës artificiale, duke fituar kështu edhe çmime. Vlera e pikturës së parë të krijuar nga inteligjenca artificiale arrin rreth $500,000. Portreti i Edmond Bellamy-u shit për $432,500. Krimi i veprave të artit është duke u përmirësuar deri në detaje, saqë është shumë e vështirë të bësh dallimin e artit nga dora e njerëzit me atë të inteligjencës artificiale. Por, ato do zvendësojë dot kjo e fundit njeriu? Mirë, ju prezantoj më njëherë me të ftuarit që kam ditën e sotme, është me mua në studio Helidon Aliti, piktor, mirë se vjen, kënaqësi. Faleminderit shumë për ftesë. Na është bashkuar po ashtu në vizionin e pasdites Denis Akele, ekspert e ekonomisë, mirë se vjen, kënaqësi. Po ashtu Klaus Kalemi, i cili është inxhinier software, mirë se vjen. Faleminderit. Është një debat i madh, siç e thash, shpesh herë përdoret, por edhe keq përdoret. Dua ta nis me Helidonin sepse ajo që ka ngjallur debat është edhe fakti që përdoret për të fituar çmime. Si të zhdukur kjo qasje që po kemi të paktën vitet e fundit ndaj inteligjencës artificiale. Në fakt gjithçka e re bën përshtypje, padyshim ndjell debatet jashtëzakonshme dhe më pas pranohet dhe sigurisht në fund e zaurohet. Problemi është që sidomos në art, arti është një sitë e madhe, pra duhet të kalojnë ndoshta dekada, që të pranohen absolutisht ata që vlejnë vërtet. Në inteligjencë artificiale është një lloj tentative që për momentin duket e nevojshme apo duket mod, por dikur edhe piktura në vetvete ka qenë një inteligjencë artificiale për ata që nuk e pranonin, pra nuk e kuptonin dot. Ose ndoshta për një moment caktuar për disa fe të ndryshme, ende nuk pranohet edhe lloj pikturimi me dorë. Pra ka shumë për mënyrën se si perceptohej, jo për mënyrën se si veprohej për ta hedhur në treg apo jo, në këtë sens. Patjetër, në moment, shiko, kemi parasysh që gjithçka sot është bërë produkt, pra ne të tre këtu mund të bëjmë namin. Unë padyshim krijoj art, artisti i kthen ndoshta në NFT dhe zonjusha apo zonja i shet në mënyrë të jashtëzakonshme dhe sigurisht në moment caktuar nëse ne bëjmë bujën e padyshim të madhe, mund të vi dhe radha e çmime, por nuk është çështja e çmimeve, çështja është e çmimit në vetvete. Pra nëse flasim po themi për NFT-t, kanë kapur çmime të frikshme, të cilat në asnjë mënyrë nuk janë reale. Pa është një botë shumë e çuditshme që po luhet me zjarrin do të thosha, sepse nëse një vepër arti e prodhuar ndoshta 500 vjet më parë vlen maksimalisht 360 milion euro. Një NFT ka arritur shifra 500 milion euro. Po tani tashojmë me pozitivitet këtë gjë, faktin që po i rritet vlera si është në botën e artit. Nuk është ndonjë gjë negative, shifra janë. Çështja nuk është ajo. Çështja është që arti në fakt ka një gjë, një eksperiment i cili e ka provuar veten dhe nëse flasim për formën dhe për atë që quhet material, vetëm piramidat do të jetojnë një ditë, edhe sikur toka ndoshta pson një dëm të jashtëzakonshëm për shkak të formës dhe materialit. Po mirë, në rastin konkret se si ndihet një filozofia por shej që ka imazh aq reale të cilat krijohen me inteligjencën artificiale teksa puna jote dhe shkollimi yt ka qenë shumë i madh apo jo? Gjithsesi, në rastin konkret kjo hap debat absolutisht sepse mungon shpirti.
Kështu që mua nuk më shqetëson as pak kjo gjë, sepse edhe studentët tanë të cilët i përdorin në mënyrë virtuoze tabletet dhe lëlapsin e tjera tjera, unë përsëri nuk kam frikë sepse edhe firmat e prodhimit të materiale jo më të fuqishme dhe gjithmonë do të ketë ajo që quhet handmade apo e bërë me dorë nga momenti që ekziston shpirt. Por pse jo mundet të thojnë paralel të gjitha rastet edhe këtu kemi shembullin e shkëmbimit të pasqyrave me floririn, pra jepnin pasqyra, merrin flori, ata për pasqyra kishin nevojë, këta kishin flori. Pra tepricat e mia janë pasuri për dikë tjetër. Po dua ta shoh pak edhe në aspektin ekonomik sepse është shumë e rëndësishme dhe patjetër që është edhe gjëja kryesore, e prekur në fakt Elidoni teksa që vlerat janë rritur, por dua që ta cekim saktësisht si po ndikon kjo gjë. Shikon, në rastin e fotografisë që folëm pak më parë, kam përshtypjen se debati më i madh i gjithë kësaj pjese ishte që fotografia ishte aq reale saqë nuk kuptoi që ishte bërë nga inteligjenca artificiale. Dhe gjitha kjo çon në një lloj shasje që praktikisht bota po evoluon me hapa kaq të shpejta dhe neve po i servirim diçka që në një moment të dytë do jetë e pamundur të kuptojmë që është reale apo është gënjeshtër. Pra neve kemi parë foto, siç ishin fotot e ditëve të fundit që dolën të mbretit Charles apo fotot që kanë dalë të papës, që duken kaq reale. Dhe praktikisht ndoshta brezi i fëmijëve tan po rriten me këto lloj imazhe, që do të thotë që ajo qasja apo ajo vërtetësia sa do vitë dhe do bëhet më e largët. Pra praktikisht në një të ardhme, neve nuk do mund të diferencojmë atë çfarë është reale nga ajo çfarë nuk është reale apo çfarë është e gënjeshtër. Sepse duhet një sy shumë i mpret për të kuptuar këto. Padyshim, rastin që ndryshime që vijnë është rasti apo është inteligjenca artificiale. Rasti që fotografia inteligjenca artificiale mori dhe çmimin e parë dhe pasi mori çmimin personi nuk e pranoi dhe thashë kjo është një foto e gjeneruar me AI, tregon që sa afër asaj e të qenurit nuk e di human po është inteligjenca artificiale. Pastaj ajo çfarë është e frikshme është sigurisht shpret kreativitetin. Si tek unë e përdor. Gjithsesi, ka unë kam asistentin tim AI, por që e përdor në mënyrën e duhur. Domethënë, gjithë debati është nëse kjo mund të bjerë në duar të gabuara. Unë e përdor për përmbledhje të artikujve të ndryshëm. Në momentin që më duan referenca ekonomike, ndoshta nuk dua të shpenzoj shumë kohë në ditë që të lexoj të gjithë artikujt e mundshëm, por shikoj vetëm përmbledhjet e tyre e artikujve. Tani inteligjenca artificiale ka bërë edhe diçka tjetër që po ndihmon në një lloj forme, pavarësisht unë nuk e besoj dhe si ekspert ekonomike e hedh poshtë të gjithë këtë pjesën që po ndodh, mund të bëj analiza financiare të ndryshëm. Pra ka shumë persona që po lënë në dorë inteligjencës artificiale buxhetin e tyre. Dhe ja lënë në dorë në mënyrë që ajo të vendosë se si do t'i shpenzojnë dhe në çfarë asetesh ata do shpenzojnë të ardhurat e tyre. Është e rrezikshme kjo? Po. Sepse këto raste pavarësisht se janë të rrezikshme, për momentin duke qenë se inteligjenca artificiale ose ChatGPT-ja e para që e solli këtë version në treg, që është natural processing language. Ajo është akoma, nuk është akoma e rregulluar si duhet. Domethënë ka akoma disa filtra të cilët ata përpiqen t'i rregullojnë. Dhe ajo që ka ndodhur është e vërtet, pra shumë njerëz i kanë besuar buxhetin dhe kanë dalë mirë. Kanë dalë ndoshta disa herë më mirë se sa financuesit e vet. Problemi mendoj unë do jetë të ardhmen, kur të ketë regulator të ndryshëm ose kur të ketë biznese të cilat do duan të investojnë te kjo teknologji, ndoshta AI në atë moment do nxjerrë të parën jo produktin më të mirë, jo zgjidhjen më të mirë, por produktin e një kompanie që ka investuar më shumë në marketing, e cila shërben pastaj për ta mbajtur gjallë këtë si projekt. Tani dua të sqarojmë edhe diçka Klaus, duke qenë se ti edhe besoj je pak më ekspert. E tham pak më parë me Denisin që ndonjëherë duhet syim pret për të kuptuar diferencën apo çfarë mund. Jo, mund ta kuptosh lehtësisht. Lehtësisht e kuptosh. Absolutisht, sepse mblidhen eksperjenca të jashtëzakonshme të viteve dhe nuk është puna vetëm një sy i mpret, është një sy i ftohtë. Po. Pra, një sy i ftohtë i cili i ka grumbulluar të gjitha eksperjencat e dallon më një herë. Nëse ngelim atë pjesën klasike, sepse besoj që ka edhe elemente të tjerë, produkte, të cilat janë më të vështira për të kuptuar, nuk po flasim vetëm për artin, se është pjesa që nuk dëmton. Fikturat, çfarë janë ato pika ku duhet kemi më shumë kujdes që mos të mashtrohemi, nëse mund ta themi në këtë formë? E para njëherë unë mendoj që është shumë e vështirë sa vjen me kohën, është shumë e vështirë të dallosh realitetin apo të dallosh diçka të bërë nga një artist dhe diçka të krijuar nga AI. Dhe ajo që po shohim ne është edhe me cilësinë që kemi ne sot. Shumë herë videot e gjeneruara komplet nga AI nuk dallohen dot janë reale apo jo. Por teknologjia reale janë në fakt. Ta vim debat. Po, pastaj kjo është nëse ka grumbullim informacionesh, reale janë. Pra do kanë ndodhur diskutim filozofik. Jo, s'është filozofik. Jo, po them videot. Ajo ka ndodhur në një kohë tjetër.
Unë po them video, po, video të gjeneruara, po. Flasim pak edhe në aspektin ekonomik se çfarë i gjeneron lobby, sepse është kjo pjesa që nëse video të caktuara mund të bëhen nga AI për 5 minuta, i bie që një do ishi shumë vende pune nga tregu dhe flitet deri në 300 milion vende pune. Do të shkojnë bën diçka tjetër. Që mund të arrijë deri në 300 milion vende pune dhe AI e bën në një kohë më të shkurtër dhe sigurisht që nuk ka nevojë për kapacitetin për human resource, për burimet njerëzore. Vetëm në faqe të ndërpreva se dua të prek vetëm një çështje shumë të rëndësishme, ajo që është një gjërat më të rëndësishme dhe që unë kam parë para pak ditësh është që ka aftësinë të klonoj zërin e personit. Domethënë që është një ndër po. Deepfake technology. Po. Mund të nxjerrësh video të çdo personi sikur ai po e flet një tekst që i vendos ti. Edhe po. Kjo do arrin një moment që do jetë shumë pa. Sepse kemi parë skandale që janë bërë persona të caktuar. Janë bërë me mënyra tjera, retushonte fotografitë e tija, kishte retushuesin më të mirë dhe kështu me radhë. Kupton, është këto e ka ndodhur me një formë tjetër dhe me një shpejtësi tjetër. Tani ndodhin me shpejtësi marramëndse. Dhe nëse do ti ta besosh e beson, në rast kundër. Jo, zakonisht në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shumë kohë det llogarive të tua bankare, personat i kanë me Z, sepse zëri është një ndër gjërat që nuk klonohet, është shumë e vështirë të klonohet. Ndaj edhe pyeta klasë. Dhe inteligjenca artificiale bëri të mundur që të futej dhe të thyente kodin pra zërin e personit që kishte folur dhe duke pasur akses në llogarinë bankare. Domethënë mund të bëhen mashtrime shumë të mëdha. Ose e kanë përdorur në aspekti që kanë klonuar zërin e dikujt, kanë marr familjen e personit dhe kanë thënë që më duan kaq para, do të lutem i dërgon llogarinë bankare sepse domethënë këto janë mashtrime që padyshim mund t'i pësojnë shumë persona. Pra është edhe ajo që tha pak më përpara, duhet të ketë rregullator dhe duhet që qeveritë sa më parë të rregullojnë të gjithë këtë lloj procesi përpara se një të birin në dorë të gabuar dhe dy të ketë një përhapje më masive dhe më të gjerë se kaq. Klaus, përveç kësaj që ka ndodhur? Po, një gjë që ndodhi së fundmi është Google i kishte një event vetin dje mos gaboj, pardje. Dhe teknologjia është vërtet që është ajo që na sjell na shtym përpara, duke na shtyrë përpara shpejt krijon probleme, por shpesh është ajo që krijon dhe zgjidhje për problemet e veta. Po. Në atë language modelin e ri që nxori Google, në AI-n e vet, ka krijuar një mundësi që të gjitha imazhet që janë të gjeneruara nga ajo, të gjitha imazhet që editohen nga ajo, të kenë një metadata që ruhet në imazh dhe është e mundur çdo kush ta shohë që është e gjeneruar ose edituar nga AI. Nga sot e në të ardhmen, dhe ajo në çdo version të atij imazhi, ky informacion do ruhet. Dhe kjo është një mënyrë për ta filtruar. E kuptoj, po në rastin që shkohet në bankomat dhe përdoret zëri, ka një formë filtrimi? Aty pastaj mendoj, po. Ky është problemi më i madh i AI-t, është që nuk ka filtra dhe në fillim fare nuk ka patur filtra për asnjë lloj gjëje. Domethënë ti mund të kërkoje si të pushtoj botën, edhe ajo të jepte një plan të detajuar si ta bëjë. Ndërsa tani është pak më e kufizuar. Por ky kufizim i sill problemin tjetër, që ndoshta nuk t'i jep përgjigjen më të mirë të mundshme në momentin që ti e kufizon shumë. Po. Tani Denisa na tha që e përdor inteligjencën artificiale për ato që i duhen për të përshpejtuar procedura apo për të zgjidhur gjëra që ka nevojë. Besoj edhe ti e ke përdorur apo jo? Në çfarë aspekte është të ka ndihmuar më së shumti dhe si e ndjer? Unë do thoja këtë gjë, është pak a shumë si një asistent shumë i zgjuar, i cili të përshpejton ty punën ose disa asistent. Po. Të përshpejton punën edhe të bën atë gjë që dita bësh mirë, të bën ta bësh akoma më mirë dhe akoma shumë më shpejt. Por nuk mendoj që është akoma në atë nivel që të zvendësoj një person në gjithë. Elidon, do ta përdorje për pikturat e tua? Jo, s'ka lidhje. Për t'i përmirësuar, perfeksionuar. Jo, në fakt unë fëmijët e vet e mi pëlqen t'i bëj vet. Kështu që çdo gjë sinqerisht çdo diskutim mbyllet kështu. Unë nuk e di pse, por kam fituar shumë eksperiencë atë që tha dhe ajtisti, është thjesht çështje kohe dhe cilësie jetë. Pra, mund ngelen 300 milion të pa punë, por me diçka tjetër do të merren. Pra, gjithsesi inteligjenca unë mendoj se është për mirë. Kjo çështja e një stopimi të kohës që nuk do ketë më nevojë populli për piktura, po themi është shumë shqetësuese. Problemi është që muzeumet, për hir të vërtetës, do kenë gjëra më të ralla brenda tyre. Studio ime do ketë gjëra më të ralla brenda tyre. Pra, sepse është gjithçka. Kjo është fake, pra është diçka padyshim e gënjeshtër. Dhe një gjë e gënjeshtër të shqetëson për momentin, por sigurisht pasi dhe gjithkush mësohet me këtë, fiton padyshim atë që quhet, si më thënë, një lloj inteligjence për vetë dhe i përballon lehtësisht ato. Po më kujtohet me shaka që në Kinë sigurisht paguhet me WeChat gjithkohës. Dhe mbi 300 euro pra është me Face ID.
Dhe sigurisht që ai më parë i cili bëri një llogari prej 300 euro, uli kokën dhe ajo mbrapa pagoi lekët. Pra, këto janë, si më thën, formë shakaje dhe sigurisht gjurmohet lehtësisht më pas. Gjithmonë do ketë bankat, cilat do sigurojnë ato që ti ke depozituar, gjithmonë do ketë njerëz që do mundohen ti vjedhin dhe gjithmonë do ketë të tjerë që i zbulojnë ato. Pa. Pra, unë mendoj se shkojnë paralel gjithçka, për momentin duket tejet shqetësuese dhe është në fakt disa njerëz thjesht fitojnë kohë për të bërë bujë, për të bërë, si më thënë, për të hyrë në treg. Por padyshim mos duket çudi që dalin dhe shumë shpejt pastaj nga tregu. Kështu që kjo është një lloj gjë që mua më shqetëson cilësia, nuk më shqetëson mënyra se si ti e bën atë. Pra, edhe kjo është një lloj forme arti. Unë i kam parë ato foto, më njëherë i kam dalluar që padyshim janë jo, nuk është dorë njeriu, por është mendje njeriu. Dhe sigurisht në një bisedë ndërsa para shumë vitesh un kam thënë që funksionaliteti i dorës mbas 2500 vitesh ndoshta do humbas edhe si organ do të zhduket sepse është shërbëtor i trurit. Në një farë mënyrë dhe nëse truri zhvillohet aq shumë, është një organ që nuk do duhet më në një farë mënyrë. Pra ti do urdhrosh me sy, do urdhrosh me z, etj. Dhe çdo gjë ndoshta me mimik, pse jo dhe ne bëjmë shpesh atë. Ose ka pas ndoshta inteligjent të këqij, po themi kot, tash mafia flet me sy, flet me shenja. Nuk flet, nuk lë shenja, mundohet në një farë mënyrë të jetë shumë i rezervuar në këtë. Dhe pak a shumë kjo do ndodhi, domethënë shoh në shqetësim aq. Mirë, fakt ajo që ngrihet vazhdimisht si pikë pyetje edhe në Amerikë është nëse inteligjenca artificiale do arrit të zëvendësoj mendjen e njeriu. Ne do ta vazhdojmë diskutimin edhe pak, sepse patjetër që ka anë pozitive por edhe negative, menjëherë pas publicitetit.